bine ne trebuie. Cutime che mi passa fatto, eh. Chi ci batte con il tuo intorno con il misor voglio per saccoci ai nostante deboci in idee per para e chi ci si cot comunichimi fai torni in shumë gjëra flisim shumë per famiglie kur u bëm me vajs per par loj shpërtimi dashurie dhe ishe i pa përmbajtë shumë. Unë që i kisha kaluar atë përvoj, pak po për para, ja transmitoja, që më tepër që ishte vajzë mija i parë dhe i tregoja mbërsinë e vajzës. Dhe këto ishte ato muhabetet e familjes që ne ndanim, sikur se ndanim edhe shumë vlerësime dhe qëndrime politike që na konvenonin. Dhe në fakt gjithmonë i kemi bashkërenduar dhe po thuaj se ishim në njëjtën gjatësi vale edhe për qëndrimet, edhe për madje prononcimet publike, por edhe për vlerësimet që kishin të figurat ndryshme të politikës, të kraut ton, apo të kraut të kundërshtar politik. Vërtet janë shumë kujtime dhe komunikimi i fundit ishte para dy ditësh, ishte në fakt telefonik, ishte një kafe që u la dhe që nuk u realizua dhe kjo më bën akoma më trishtuar, sepse ca pishmane që njëtë nuk zëvëndsojnë edhe të kisha shumë dëshirë ta kisha pirë atë kafe dhe nuk e besoj që sot jam në të ceremoni për ta përcjellë në parajsën e në shuar në paruar në kini ti. E di që e keni të përshirë, për një komand, një mesaj për gjerë të një vëtëm. Keni ndarë jetën parlamentarë më të, e njët një mirë. Gjerë ishte, ne nuk presim kur, ne nuk presim kur që një rritë në atë jetë, kur kjo ndollë pa pritë, pas ta ishte. Gjerë ishte beqa. Student për medalje harët. Politikan të civilizu. Një shpirë gjentil. Unë do e kujtoj gjithmonë për qeshën tita me e fjallën e tit mirë.
të gjithë njëve, a mos lirë një komand për gjerë të një vëta? Në kërtim të ti? Ta që kjo është në moment e dhimë se më përgjitë. A ishë një politikan i ri, shkëllqyër, shpresë e shumë brezave të ri, dhe që i ndarja para koshpë që na ka tronë ditur gjithë, edhe për të kuptuar limitet e jetës edhe në politikë. I gjitha i uroj gjithë mirat familjes dhe bashkuam të cishë në limitet e tyre. Pa që në vetën mirë këtë. Okay. Humbi njëri unë e dashur, familja male që i politike humbi i njëri me vlerat jashtëzakonshme morale dhe politike, për faktin që prezentoi Shqipërin, ishe një njëri i cili pati një jetë të mbushur plot aktive, qo publike, qo politike, shu që mbushullime familjes. Thank you.